Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Vivien Thano dhe Getinjon ishin ndër çiftet e formuar në shtëpinë më të famshme në Kosovë, të cilët morën vëmendjen e rrjetit, por lidhja e tyre nuk zgjati shumë pas daljes nga spektakli. Pas përfundimit të lidhjes, Vivien Thano fokusua tek palestra dhe kujdesi ndaj vetes. Me një foto në Instastory, ai në zbulon se sot duket në superform dhe me një trup shumë tërheqës. I dashuroj stërvitjet, shkruajti Vivien Thano në postimin e saj në Instagram. Nga ana tjetër, ju kujtojmë se si Vivien Thano ashtu edhe Getinjo kanë thëmbuar her pas here njëri tjetrin pas ndarjes. Thank you.